Të dashur shikues, ju përshëndesim, rikthyer drejt për drejt në studio, ku së bashku me mua do të jetë opinionisti Pirro Prifti për të diskutuar për çështjen e përfshirjes së Shqipërisë në Konferencën Islamike. Gjithashtu së bashku me ne do të jetë në lidhje direkte nga Skype edhe Olsi Jazexhi, historian. Pirro, të përshëndes dhe faleminderit për mirëseardhjen. Faleminderit për. Atëherë, cila është organizata e bashkëpunimit islamik dhe cili është roli i Shqipërisë në të? Organizata e bashkëpunimit islamik ose OIC që quhen ata, është një organizatë që cilë përmblidhen në përgjithësi të gjitha vendet islamike, përfshi ato arabe dhe ato jo arabe. Përfshi të Turqinë, që e cila nuk është tamam vend arab. Ky takim që u mbajt sot, që u mbajt dje me datë 18 maj, është thirrur nga presidenti Erdogan dhe për problemin e Palestinës. Ne në fakt kemi këtu në këtë konferencë është marrë pjesë nga ana ambasadorit shqiptar që është në Turqi, në Istanbul, Gent Gazheli, i cili ka marrë pjesë si përfaqësues i Shqipërisë në Konferencën Islamike. Praktikisht nga ana zyrtare në Konferencën Islamike ne jemi përfshirë pas vitit 97, por përpjekjet për të futur në Konferencën Islamike dhe miratimin e tyre është marrë që nga 93 kur ka qenë president Sali Berisha. Ajo shënohet si njohja jonë ndaj Konferencës Islamike, duke u mbështetur ke përqindja e popullatës muslimane, po që sot ne nuk mund të themi një gjë të tillë, nga shkaku sepse ne jemi një vend evropian, edhe përqindja e popullatës në Shqipëri, pavarësisht se të kujtohet, zakonisht janë rreth 50% popullat ateiste në fakt. Megjithatë, pjesëmarrja në Konferencën Islamike nuk ka kuptimin thjesht fetar, por është një konferencë ku marrin pjesë shumë vende. Në fjalë rreth 40 e sa vende në Konferencën Islamike. Kësaj radhe me 18 maj u mbajt kjo konferencë me kërkesën e presidentit Erdogan, që është një gjë e pazakontë për konferencat fetare, sepse ai ka mbledhur për problemin e njohjes e futjes të hapjes ambasadës amerikane në Jeruzalem, e cila në fakt ka bërë një zhurmë shumë të madhe dhe pati dhe incidente. Pati dhe incidente të cilat pikërisht për këtë arsye, për këto dy probleme të mëdha, është mbledhur kjo konferencë islamike për hapjen e ambasadës, e cila nuk duhej të hapet zyrtarisht nga një shtet ashtu siç është Shtetet Bashkuara të Amerikës, për arsye sepse Jeruzalemi quhet edhe sot e kësaj dite një qytet i veçantë. Qytet i veçantë i ndar nga ato dhe Jeruzalemi lindor është i komanduar ose nga ana kështu formale nga ana e qeverisë jordaneze, kurse Jeruzalemi perëndimor ka qenë nga izraelitët që e morën e shkëputën këtë gjë pas 67-s, pas luftës, një nga ato 3 luftrat që ka bërë Izraeli me arabët. Praktikisht ai Jeruzalemi është një qytet që Izraeli pretendon për kryeqytet dhe palestinezët e bëjnë për kryeqytet. Të dy Izraeli do të tërën, kurse ajo Palestina kërkon për Jeruzalemin lindor, bëhet fjalë. Po të marrim parasysh që ajo problemi i popullatës brenda në Jeruzalem është një qytet rreth 1 milion banor sa Tirana, po që ka një popullat që fute rreth 37%, edhe i popullat arabe rreth 38%, dhe pjesa tjetër është e përzierë, një 2% janë vetëm kristianë në Izrael. Ndalemi pak tek Shqipëria. Cili ishte roli i Shqipërisë në këtë konferencë? Roli i Shqipërisë është një rol në fakt të vëzhgues, me sa diu, është një rol vëzhgues në konferencë, nuk ka një rol që me fjalë votues, vëzhgues. Por roli i Shqipërisë në këtë rast, me sa po shohun, është një problem që ne po gjendemi midis dy miqve të mëdhenj që kemi, Amerikën dhe BE-n, në një kohë që ne votuam kundër planit amerikan në OKB, që edhe ishim nga ato 8 shtetet që me fjalë që votuam me fjalë kundër atij. Sot bëhet fjalë, ose me 14 maj mori pjesë ambasadori shqiptar në Izrael, mori pjesë në hapjen e ambasadës. Pra, është një veprim ambiguos. Nga një anë e kemi kundërshtuar, nga ana tjetër kemi përkrahur formalisht. Dhe kjo tregon që me sa kuptoj unë, politika jonë nuk është i politik tamam jona, po është i politik si të na thotë BE-ja dhe Amerika. E kuptoj. Çfarë ndodhi në Istanbul në fakt? Pak a shumë si mund të përmbledhet rezoluta me 30 pika që u miratua? Rezoluta me 30 pika që u miratua në Istanbul përfshihet ajo që
dënimi i Amerikës, i Shtetit Bashkuar për hapjen me fjalë, nga ana formale e hapjes së ambasadës në Jeruzalem, dhe ajo pjesa tjetër kryesore është kërkesa e vendeve islamike për të krijuar, për të hapur në Këshillin e Sigurimit të OKB-s të bëhet një rezolut nga ajo për të dënuar vrasjet dhe genocidin sipas Konferencës Islamike të 62 palestinezëve të pafajshëm dhe 2700 të tjerëve të plagosur, të cilët me gjithë pretendimin që theshtë e Izraeli që ato janë pjesë të Hamasit, të një organizate ekstremiste palestineze që lufton për çlirimin e Palestinës, nuk mund të justifikohet vrasja e tyre në kufi, dhe janë atyre vrasje që janë bërë dhe tek ne nga fundi viteve 80-90 kur u ndryshu sistemi në Shqipëri që ju vrisin kur kalonin kufirjen. Normalisht nuk kishte pse të ndodhte një gjë e tillë. Zakonisht kjo ka ndëtur dhe besoj se ky problem i madh që hapjen e ambasadës, fakt ambasada e Shtetit Bashkuar të Amerikës në Jeruzalem për tani do të luajë vetëm një rol shumë të vogël. Se vitin në 2019 është thënë që të hapet plotësisht një ambasadë. Tani është lënë një zyrë komunikimi me Jeruzalem vetëm për të vënë në vend atë me fjalë nga ato propozimet që i bëri Trumpi kur u zgjodh president. Zakonisht kjo rezultata që ka dhënë Konferenca Islamike në Stamboll kësaj radhe shpreh fuqimisht për krahjen e shtetit palestinez dhe ndihmën që do t'japë Turqia Palestinës, qoftë me ata të plagosur të cilët ata përmjekohen, një pjesë e tyre përmjekohen dhe në Turqi, qoftë edhe ndoshta edhe me mjete ushtarake. Por aty vjet re një tendencë Konferenca Islamike është ndarë në dy pjesë nga ana e shteteve. Një pjesë e shteteve, rreth 22 shtete që morën pjesë të gjithë nga njëherë dhe me president, ishin dhe biles nga dy ish republikat sovjetike, siç është Kazakistani dhe këto shtetet e tjera që janë turqisht folse, por janë dhe pjesë shtetet e tjera që kryesohen nga Arabia Saudite, të cilët nuk u përfaqësuan me kryeministra dhe me hierarkë të lartë, por që nga një anë kanë dënuar me fjalë vrasjet, nga ana tjetër kanë përkrahur hapjen e ambasadës amerikane në Izrael. Dhe është gjetur një vije e mesme në përgjithësi për të me fjalë dënuar aktin e vrasjes palestineze dhe për të gjetur një mirëkuptim paqe që të mos ndodhin në të ardhmen këto gjëra, po gjë që do jetë shumë e vështirë. E kuptoj. Nga dënat e deri tanishme mësojmë se Shqipëria ka qenë prezent në konferencën e Organizatës së Bashkëpunimit Islamik, por nuk ka votuar. Si cilësohet vota në këtë rast? Tani vota, ne jemi vend, normalisht kemi luajtur rolin e vëzhguesit. Edhe me fjalë jo të komentuesit, vetëm vëzhguesit, dhe mjafton dhe prania e tyre ka të bëjë që Shqipëria, pavarësisht se ne jemi në vend evropian, ne nuk mund t'i prishim këto lidhje që kemi pasur, sepse nuk i quajmë thjesht lidhje fetare, po janë lidhje normale me një organizat prej shumë shtetesh që ka edhe projekcionin ekonomiko-financiar, të cilët na kanë ndihmuar disa herë në disa investime. E kuptoj. Nuk e di nëse më dëgjon Olsi. Olsi mund thot diçka më mirë. Edhe për të njëjtën pyetje që pyeta Pirro në studion, atëherë si cilësohet vota në këtë rast? Si e vlerësoni ju votën e Shqipërisë në këtë rast? Pak a shumë mbledhje që ka organizatë Konferencë Islamike me strikt dhe dëgjoj kam shumë heko më zërin brapla. A rregulloni do të heko? S'ka problem, ne të dëgjojmë. Po. Dhe domethënë pak a shumë takimi që u bën me thritjen e presidentit Erdogan është një farë përgjigje që Turqia dhe bota muslimane bëri masakrës më të fundit të izraelite në rripin e Gazës. Kjo masakër e cila çoi në vdekjen e mbi 60 protestuesve paqësorë dhe në plagosjen e rënd të mbi 2000 ca protestuesve, ishte një nga masakrat më të mëdha që ka bërë Izraeli kundër
protestuesve faqësor palestinez. Dhe në një kohë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës me në krye presidentin Trump janë vënë totalisht në mbështetje të agresionit të Izraelit, dhe në një kohë që vendet e Evropës kanë frikë që të kundër përgjigjen ndaj masakrave që Izraeli bën kundër palestinezëve të pa armatosur, nevoja ishte që vendet e Konferencës Islamike të mblidheshin dhe të dilnin me një deklaratë kundër krimeve të hapura që regjimi zionist i Izraelit është duke bërë. Pjesëmarrja e Shqipërisë në Konferencën Islamike është një pjesëmarrje e ulët me nivel ambasadorial, në një kohë që vendet e tjera muslimane përfaqësohen këtu në rang presidentësh edhe ministrash. Megjithatë, mendoj që pjesëmarrja e Shqipërisë ishte një pjesëmarrje e duhur, por siç e përmendi Pirro edhe më herët, Shqipëria ndjek një politikë shumë të çuditshme. Në një anë çon ambasadorët në hapjen e ambasadës amerikane në Jeruzalem, në ditën që quhet edhe kundër palestinezëve, në tjetër dërgon edhe ambasadorët në konferencës islamike të denoncuar krimin që bën në ambasadën në Jeruzalem. Po, të falenderoj, Olsi. Nuk e di nëse mund të cilësojmë si pozicion absurd në kushtet kur Shqipëria përfaqësohet në ceremoninë e çeljes së ambasadës në Jeruzalem dhe nga ana tjetër merr pjesë në punimet e një konference që në fund të fundit dënon veprimet e Shteteve të Bashkuara ndaj kësaj ceremonie. Po. Kjo është qesharakja e pjesëmarrjes së Shqipërisë, domethënë, nga që në njërin anë Shqipëria çon ambasador për të legjitimuar agresionin. Mund të ryni në çdo rast për çdo komentar, çdo gjë. Po, Olsi do dëgjoj. Kjo është qesharakje e politikës jashtme shqiptare. Nga që ndërsa në një kohë Shqipëria merr pjesë në inaugurimin e ambasadës amerikane në Jeruzalemin e pushtuar nga amerikanët dhe mbështet shtetin e Izraelit, krimet e tij dhe pushtimin ilegal që ai i ka bërë tokave palestineze, dhe duhet ta themi diçka, domethënë që masakrat që regjimi i Benjamin Netanyahu bëri kundër palestinezëve erdhën pikërisht në ditën kur ambasada amerikane u zhvendos në Jeruzalemin e pushtuar. Pra, në një kohë kur Shqipëria çon ambasador për të përkrahur këtë akt ilegal, i cili është hapja e ambasadës amerikane në Jeruzalem, në anën tjetër Shqipëria dërgon ambasadorin e saj edhe në konferencën islamike. Tek e fundit fare, domethënë këto veprime kontradiktore tregojnë diçka tjetër, që Shqipëria nuk ka një politikë të jashtme të saj, por thjesht nga do që e shkojnë, ajo shkon edhe shikon çfarë mund të përfitojnë ndonjë gjë. Në anën tjetër duhet të theksojmë që krimet që bëri Izraeli në Gaza janë denoncuar nga pjesa më e madhe e botës, kuptohet nga të gjitha vendet muslimane, por edhe nga vendet e krishtera, sikur Rusia dhe shumë vende evropiane, të cilat janë distancuar nga agresioni dhe krimi që izraelitët bën duke vrarë fëmijë, gazetar dhe civil të paarmatosur palestinez, të cilët po protestonin ditën e Nakbës. Nakba njihet përndryshe si tragjedia e çështjes palestineze, dhe kjo ka të bëjë me datën e shpalljes shtetit të Izraelit në vitin 1948. Në një kohë që izraelitët festojnë pushtimin që ata i bën tokave arabe dhe masakrën që ata bën kundër arabëve nga viti 1948, palestinezët, të cilët që nga viti 1948 edhe deri më sot janë një popull pa ade, vajtojnë tragjedin e tyre dhe kërkojnë nga Izraeli, nga amerikanët dhe nga komunitetin ndërkombëtar
që të ndërhy dhe t'i kërkoj shtetit. Po, Olsi, të dëgjoj. Dhe t'i kërkoj shtetit. Po, nëse do të më lejoje që në formë debatit të merrte pjesë edhe zoti Prifti, atëherë komente. Në përgjithësi jam dakord me ato që thotë Olsi. Është e vërtet, politika jonë është një politikë ambiguiteti. Domethënë, ambiguiteti domethënë që është me dy pozicione. Me dy pozicione të detyruara, që nga një anë për krah BE-n dhe nga një anë tjetër për krah Amerikën, dhe dihet në një farë mënyrë që Bashkimi Evropian nuk ka qenë dakord që ambasada amerikane të shkonte nga Tel Avivi në Jeruzalem, sidomos Gjermania, edhe Franca, edhe të dyja palët, me fjalë, e dënuan aktet që bëri Izraeli ndaj atyre, sepse në një farë mënyrë u tha që u bë një debat i madh midis Anglisë dhe Rusisë që pse u helmuan dy ashtu dy rus, dy ish spion rus, një spion rus dhe e bie e tij, e këtu vriten me dhjetra palestinezë dhe plagosa me qindra të tjerë, edhe mezi OKB-ja ose Këshilli i Sigurimit, pavarësisht se kësaj radhe në ndikimin edhe të Erdoganit dhe Turqisë, është duke e dënuar me një rezolut, ose po përgatitet për ta bërë rezolut, por më interesante është se në Këshillin e Sigurimit nuk ka si shtet arab që të jetë dhe ai prezent, domethënë shtet musliman në kuptimin e shteteve musliman. Tani, problemi i dytë qëndron që prania ose Erdogani ose Turqia që deri para pak kohësh ne mendonin që ishte një shtet që i marr funde me shtet që po përplasej me Gülenin e me këto, Turqia ka dalë një shtet që ka një geopolitik dhe geostrategji shumë të madhe, madje jo vetëm për Ballkanin, për cilën kanë folur edhe të tjerë, por edhe për pjesën e lindjes mesme, të cilën sidomos për pjesën fetare, edhe në përgjithësi për Jeruzalemin, edhe ka marrë në mbrojtje hapur Palestinën dhe vendet arabe. Dhe duhet dim vetëm një gjë që në fakt Jeruzalemi, i cilin ata e quajnë Al-Quds ose Al-Quds, është nga qytetet më të ndërlikuara me historinë e tij, dhe është pushtuar me qindra herë, edhe si përfundim pas 48 që formu shteti i Izraelit, ata e kanë lënë si qytet veçantë. Edhe për mendimin tim ishte më mirë që atje jetë një qytet ndërkombëtar, i paanshëm në mënyrë që të gjitha, sepse duke qenë dhe një qytet i shenjtë nga ana fetare, që aty e kanë edhe zanafillën, edhe kristianizmi, edhe islami, edhe judaizmi, është një qytet i cili ka sjell shumë probleme nga të gjitha palët. Kështu që është më mirë që të jetë një qytet asnjëan se sa i politizuar, sidomos në kohën e sotme ku po ta shikojmë nga larg duket një përplasje kaotike e interesave, sepse me sa po shohim Shtetet Bashkuara të Amerikës po e humbin atë rolin e tyre primar udhëheqës për të dominuar botën, sepse kanë dalë fuqitë e reja, siç është Kina, India, shtete rajonale siç është Turqia, Rusia, e cila ka ndihmuar me anë atij traktatit të miqësisë që ka të vjetër Sirinë, edhe është sot e kësaj dite prezente në Siri. Kështu që përplasja shumë e madhe gjeopolitike këtyre e ka bërë Shqipërinë që të rrijë të mos ketë një politikë të jashtme të vetën, por një politikë të, për mendimin tim, të diktuar. Unë në përgjithësi nuk jam dhe me Tritan Shehu që tha që bëri gabim Shqipëria që dërgoi ambasadorin e vet atë Gent Gazheli në konferencën. Jo, nuk ka bërë keq, sepse ajo është një konferencë islamike që nuk është thjesht vetëm konferencë fetare ose një grumbullim shtetesh fetar, sepse aty ka dhe republika, siç është Turqia, që nuk është republikë islamike, siç është për shembull Irani. Po. Nëse mund të ndërhyjmë të bëjmë një sqarim. E para, domethënë, organizata e Bashkëpunimit Islamik nuk është një organizatë fetare, por është një organizatë normale, shekullare, siç është fjala bie OKB-ja apo siç është domethënë Bashkimi Evropian. Dhe shumë vende që janë aty antar të organizatës Konferencës Islamike nuk janë vende fetare, por janë vende shekullare, e para. E dyta është në lidhje me deklaratën e Tritan Shehut, për fat të keq që ky është edhe problemi i madh i shqiptarëve, se ti nuk i merr vesh se në cilën anë janë, se në një kohë Tritani që vjen nga familje shejlerësh musliman, domethënë deklaron që është konvertuar në katolik dhe nga sheh është bërë prift.
por në anën tjetër Tritan Shehu shpesh kontradikton edhe vetë qëndrimin e Kishës Katolike dhe të Vatikanit, se ashtu siç e përmendë edhe ti më herët, problemi i Palestinës dhe i Jeruzalemit nuk është problem muslimanot çifut, por është problem i të gjithë feve madhore që kanë qendrën e tyre në tokën e shenjtë. Dhe duhet të dimë që problem me shtetin e Izraelit nuk kanë vetëm muslimanët, por kanë në veçanti të krishterët. Duhet të përmend këtu që përpara pak muajsh ne patëm një protestë të madhe nga komuniteti i krishterë i Jeruzalemit, pasi qeveria ekstremiste e Benjamin Netanyahut kërkoi që të taksonte kishat dhe u detyruan të krishterët mbyllën kishat. Dhe është edhe diçka tjetër që duhet të përmendim këtu, që palestinezët të cilët po therren, po masakrohen nga Izraeli për ditë, nuk janë musliman vetëm, mes tyre ka shumë ateist, ka shumë të krishterë, dhe rezistencën kundër agresionit dhe pushtimit izraelit në tokën e shenjtë nuk e drejtojnë vetëm muslimanët, po e drejtojnë edhe të krishterët. Ka shumë peshkop ortodoks, sikur është peshkopi Atallah, dhe shumë të krishterë ortodoks dhe katolik, që i apelojnë papës, i apelojnë peshkopëve të mëdhej të krishtërimit që nga Athina dhe deri në Moskë, dhe i thonë na ndihmoni ne përpara kësaj masakre që shteti i Izraelit po bën. Dhe problemi që domethënë Konferenca Islamike, por edhe vende të tjera ngrihen me rastin e Izraelit, është se ne sot në Izrael kemi një qeveri ekstremiste judaiste, e cila kërkon të ndërtojë një shtet të pastër etnikisht dhe fetarisht hebre apo çifut, duke i përjashtuar nga ky shtet të krishterët dhe muslimanët, dhe në veçanti palestinezët. Dhe çfarë kërkojnë të krishterët dhe muslimanët që jetojnë në Izrael apo edhe në tokat e pushtuara arabe, kërkojnë dhënien fund të regjimit apartheidal fetar ekstremist çifut të qeverisë së Benjamin Netanyahut dhe kërkojnë implementimin e demokracisë dhe lirisë për të gjithë besimet fetare që ekzistojnë në Izrael. Shumë palestinezë të cilët po e shohin që ëndra e tyre për krimin e shtetit të Palestinës ka marrë fund, nga që izraelitët për ditë grabisin edhe vjedhin tokat e tyre, kanë arritur në konkluzion dhe i thonë qeverisë izraelite, okej, ju po na i pushtoni tokat neve, po na i pushtoni tokat tona edhe në bregun perëndimor dhe në Gaza, po të paktën na lejoni që të jemi qytetar demokratik të shtetit të Izraelit, që të kemi edhe ne mundësi që të votojmë në shtetin e Izraelit. Por çfarë ndodh është që shteti i Izraelit është një shtet apartheidal, është sikur regjimi në Afrikën e Jugut në kohën e apartheidit, ku një pakic e bardhë sundon mbi shumicën tjetër. Po, Olsi, në fakt për të rikthyer tek çështja kryesore, si e gjykoni heshtjen e Ministrisë së Së Jashtme deri më tani? Shiko, unë mund ta justifikoj heshtjen e Ministrisë së Jashtme sepse prania e... Po, Olsi, më fal, një minutë sepse po i drejtoja pyetjen zotit Prifti. Po. Unë e justifikoj Ministrinë e Jashtme në këtë heshtje, jo thjesht për të, me fjalë, sepse janë pjesëtar i këtij vendi, por sepse përfaqësuesit që janë në toni që është në Konferencën Islamike është në rangun ambasadorit, nuk është në rang e ministrit i cili do kishte patjetër një tushim tjetër, një mundësi tjetër për të proklamuar. Por edhe dyta ishte edhe shkaku i gjendjes aty si në rolin vëzhguesit. Tani, problemi që Konferenca Islamike ngriti këto dy argumenta të forta, sidomos për Palestinën vërtet, janë probleme që i shqetëson gjithë komunitetin ndërkombëtar. Një, dhe Shqipëria duhet mbaj qëndrim, dhe në përgjithësi Shqipëria ka mbajtur një qëndrim pro-palestineze në disa raste, po dhe pro-Izraelit në disa raste në kuptimin e të kaluarës që ka vuajtur nga nazizmi që janë vrarë gjithë ato veta. Por sot mund të shikojmë që janë rreth 5.3 milion palestinezë që kanë emigruar nga Palestina. Në një kohë që aty janë një 3 milion palestinezë, kurse janë rreth 6 milion izraelit, dhe ato izraelit nuk janë homogen, që siç themi ne që janë të gjithë izraelit.
rreth 2 milion izraelit janë të ardhur nga slavët, nga Rusia dhe nga Polonia. Me fjalë që flasin rusisht, flasin ukrainçe, flasin polonisht, por duke qenë në shtetin e Izraelit, ata marrin pjesë në atë rast. Pra, edhe popullata e Izraelit nuk është popullat homogjene që thua që ata duan të ngrenë një shtet për shembull homogjen që të luftojnë. Është një popullat totalisht e përzier. Se siç ka thënë dhe ke Bibla që ata janë shpërndarë si çifutin shkret tjerë. Domethënë, janë shpërndarë shumë dhe pas 48-s krijuan një ashtu, por momenti i Izraelit dhe i Palestinës është një problem që duhet zgjidhur në mënyrë paqësore nga fuqitë më dha normalisht, sepse ato e krijuan Izraelin. Nuk e krijoi asnjëri tjetër përveç fuqive të Anglisë, Francës edhe Amerikës. E kuptoj. Olsi, nëse mund të kisha nga ju një koment lidhur me gjykimin, se si e gjykoni heshtjen e Ministrisë sonë të Jashtme deri më tani? Ministria jonë e Jashtme është në një hall të madh, se në njërin anë Shqipëria kërkon që t'i mbushi mendjen evropianëve që është një shtet i pambarur që nuk ndjek vetëm diktatet e Amerikës, fakt të cilin Shqipëria e tregoi me votën e saj në OKB kundër vendimit të Trumpit për të zhvendosur ambasadën amerikane drejt Jeruzalemit. Edhe në anën tjetër, Shqipëria është në presionin e ambasadës izraelite dhe amerikane në Tiranë, të cilët i kërkojnë qeverisë shqiptare që të tregojë sa më shumë zell dhe besnikëri pro Amerikës dhe Izraelit. Duhet të dim diçka që sot politika e jashtme amerikane është një politikë shumë e rrezikshme, shumë agresive. Presidenti Trump, përveç konflikteve që ai po krijon brenda në Amerikë, po krijon shumë konflikte të tjera në arenën ndërkombëtare. Dhe një nga këto konflikte ka të bëjë edhe me vendimin e Trumpit për të mos përfillur fare komunitetin ndërkombëtar, por për të mbështetur apartheidin izraelit kundër palestinezëve. Dhe politika shqiptare që nuk reagon duhet kuptuar thjesht edhe qartë. Politika shqiptare, domethënë Ministria e Jashtme e Shqipërisë është e trembur, nuk di nga t'ja mbaj, se po të deklarohet pro Trumpit do ta kritikoj Evropa dhe bota muslimane dhe e gjithë bota e lirë e cila dënon masakrën që Izraeli dhe Amerika bën kundër palestinezëve, dhe në qoftë se deklarohet kundër Trumpit, atëherë do të ketë probleme amerikanët dhe me izraelitët. Dhe unë mendoj ky ambiguiteti që ndjek Ministria e Jashtme e Shqipërisë në një farë mënyrë tregon edhe frikën dhe pasigurinë e madhe që ekziston në zyrat e Ministrisë Jashtme për këtë konflikt dhe në një farë mënyrë dëshirën e ministrit Bushati dhe qeverisë Rama që të rri sa më larg këtij zjarri të madh që është hapur në lindjen e mesme. Po. E kuptoj, Olsi. Atëherë do doja të bëja një pyetje për zotin Prifti, heshtje pati edhe në rastin e pjesëmarrjes në ceremoninë e çeljes ambasadës amerikane. Pse duhet fshihen këto zhvillime diplomatike? Tani pa ju shmangur kësaj pyetje të drejt për drejt, mund të them që një nga shkaqet është vetë ambiguiteti dhe frika për të paraqitur nga një anë si prokrast Amerikës sy më sy dhe si detyrimi të dilëshin si armiq të Palestinës. Dhe një nga këto shkaqe, ky është një nga shkaqe që ato kanë mbajtur një heshtje, sepse aty në pjesëmarrjen e tij që ka marrë pjesë ambasadori shqiptar i Izraelit, ai gjithashtu mori pjesë si për të më tepër për të qenë që ja jemi dhe ne për krah Amerikës, por pa u çfaqur dhe pa u komentuar asnjë gjë. Domethënë prapë aty ka nitur rolin e vëzhguesit. Edhe këto pozicione që mban ajo janë pozicionet e shtetit të vogël, i cili shteti që siç është Shqipëria, e cila mezi po pret që të futet në Europë, të integrohet në Europë dhe pastaj të mbajë një qendrim të saktë. Tani për tani nuk mund ta mbajë dot qendrimin e saktë, me sa shoh unë. Sepse gjendet përballë një problemi të pazakont që po ndodh këto vitet e fundit midis BE-s dhe Amerikës. Deri tani nuk ka pasur çarje. Me ardhin e Trumpit, çarja ka filluar, duke filluar që nga geopolitika e Trumpit, që tha në fillim do të jemi vetëm to make America great again, dhe
ke përplasja me rusët, përplasja në Siri, përplasja me Kinën. Kjo dhe përplasja tani me gjithë botën arabe, sidomos me Turqinë. Dhe problemi i madh qëndron sepse dhe Turqia, duke qenë një antar i NATO-s, është në anën e NATO-s, por praktikisht nuk përmban anën e Amerikës pikërisht për këtë arsye, sepse janë, sipas Erdoganit, janë dhe arsye themelore të mbrojtjes së popullatës muslimane apo edhe të drejtave të njeriu në një farë mënyrë, sepse janë vrarë njerëz. Ata njerëz që janë vrarë, qofshin musliman, qofshin krishterë, qofshin ateistë, janë njerëz, nuk janë kafshë. S'duheshin, me fjalë, masakra do të dënuar për mendimin tim. Kështu që them që Shqipëria është detyruar të mbajë një ambiguitet të tillë. E kuptoj, nuk e di nëse keni një koment, zoti Jazexhi. Jo, thjesht doja që të mbështesja atë që po thot Pirroja, dhe duhet të them diçka që sot Palestina është në zemrën e gjeopolitikës të lindjes së mesme. Dhe pak a shumë ne shohim sot në lindjen e mesme që për shkak të çështjes së Palestinës ne kemi disa konflikte të mëdha globale dhe rajonale që bëhen aty. Konflikti i parë është ai Palestinë, domethënë arabo-izraelit, i cili kurdo që izraelitët marrin dritën jeshile nga amerikanët, ndërsehen duke vrarë arab pa fund. Në anën tjetër kemi konfliktin e Sirisë, se duhet të ditë diçka. Lufta në Siri dhe mbështetja e grupeve terroriste nga amerikanët dhe nga Izraeli dhe shkatrimi i shtetit të Sirisë është pjesë e gjeopolitikës së Palestinës, nga që Izraeli, që kur është krijuar si shtet në lindjen e mesme, ka bërë vetëm luftra me arabët. Në disa raste ka patur luftra të drejt për drejta, në raste të tjera ka patur proxy war apo luftra të ndërmjetme. Dhe lufta që u bë në Siri në vitet e fundit dhe dërgimi i grupeve xhihadiste kundër qeverisë së Asadit, i cili çoi pothuajse në shkatrimin e qeverisë siriane, ishte pjesë e kësaj gjeopolitike lufte gjeopolitike që Amerika me Izraelin luajnë kundër arabëve. Dhe këtu duhet të theksoj faktorin turk edhe rus, se ndërhyrja e Rusisë, Turqisë edhe Iranit në Siri për të pacifikuar vendin, në një farë mënyrë është një proxy war apo është një luftë ndërmjet Rusisë, Turqisë edhe Iranit kundër Izraelit dhe Amerikës, të cilët kërkojnë që të ndezin zjarre kudo në botën arabe. Dhe një faktor tjetër ku ne sërish shohim këtë përplasjen e madhe ndërmjet Amerikës dhe Izraelit në një anë, dhe në anën tjetër të Rusisë, Turqisë, Iranit dhe Bashkimit Evropian, që duhet ta theksojmë, është marrëveshja nukleare me Iranin. Shteti i Izraelit e nxiti në maksimum qeverinë amerikane që të largohet nga marrëveshja nukleare me Iranin, dhe shteti i Izraelit kërkon që mundësisht Amerika ta bombardojë Teheranin. Dhe janë evropianët, domethënë, ata që kanë dalë në këtë kohë pro-Turqisë dhe pro-Rusisë në mbështetje të Iranit dhe kërkojnë që mos të ketë një sulm amerikano-izraelit kundër Iranit. Dhe duhet përmendim edhe një fakt tjetër që rreth një muaj më herët apo disa javë më parë ishte shteti i Izraelit ai që bombardoi Sirinë dhe bombardoi shumë baza iraniane në Siri, të cilat janë aty për të luftuar ISIS-in apo Daeshin. Sepse, domethënë, sot në lidhjen e mesme duhet kuptojmë diçka, që terroristët e ISIS-it në Siri mbështeten nga shteti i Izraelit dhe amerikanët, dhe ata janë një farë mënyrë një armë gjeostrategjike në atë që njihet si proxy war, apo luftë ndërmjetme që Izraeli dhe Amerika bëjnë kundër arabëve. Dhe konflikti në Palestinë që ne shohim sot është një konflikt shumë dimensional, është konflikt ndërmjet muslimanëve dhe xifutëve, ndërmjet të krishterëve dhe xifutëve, dhe mbështetja e evropianëve pro Palestinës, pro stabilizimit të Sirisë,
pro-marrëveshjes nukleare me Iranin, është në një farë mënyrë një tregues e këtij tensioni të madh që ekziston në lindjen e mesme, i cili shkaktohet nga regjimi apartheidal i Izraelit. Dhe ky regjim, i cili tani më ka mbështetje totale të administratës Trump, kërkon momentin e duhur që të bëjë një masakër të madhe në Palestinë dhe të dëbojë një herë mirë palestinezët dhe të kryej atë që ata njohin Izraeli i madh apo erreth Izrael. E kuptoj. Po. Sipas jush, sa cënohen marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara pas këtyre veprimeve? Cilët veprim? Pas përfshirjes së Shqipërisë, pra pas vëzhgimit të Shqipërisë dhe votës që abstenimit në konferencën islamike. Dëgjoj, Shqipëria në një farë mënyre është një vend që kërkon të integrohet në Bashkimin Evropian. Shqipëria nuk ka shumë nevojë për Amerikën, nga që donatori numër 1 dhe mbështetësi numër 1 i Shqipërisë është Bashkimi Evropian. Shqipërinë me Amerikën e lidh vetëm diktati që vjen nga qeveria amerikane dhe nga ambasadorët amerikanë në Tiranë dhe pjesëmarrja jonë në NATO. Por siç ne po e shohim tani me konfliktin më të fundëm ndërmjet evropianëve të cilët po dalin hapur kundër qeverisjes Trump, po refuzojnë sanksionet e Trumpit kundër Iranit, mendoj që Shqipëria domethënë nuk është që ka ndonjë rrezik aq të madh nga amerikanët, pasi tek e fundit fare ne jemi një vend aspirant për në Bashkimin Evropian dhe mendoj që politika evropiane është një farë mënyrë mburoja më e mirë për Shqipërinë ndaj kërcënimeve amerikane. E kuptoj. Mund të shtoj unë diçka për këtë? Po. Edhe unë ashtu jam me atë mendim si Olsi, nuk do ketë ndonjë ndikim negativ për Shqipërinë pjesëmarrje në konferencë, sepse edhe BE-ja, edhe Amerika e din fare mirë se çfarë pozicioni gjendet shteti shqiptar karshi këtyre ngjarjeve të mëdha të cilat neve nuk jemi një pikë e vogël në mes të oqeanit. Por pjesëmarrja në konferencën islamike nuk është thjesht, ja thash dhe më përpara, nuk është thjesht një pjesëmarrje sepse ne duam të futemi ke lobi islamik ose ke ana fetare. Pjesëmarrja aty është një organizatë e madhe, e cila është më tepër laike se sa megjithëse ka emrin islamike, është laike. Dhe nuk na gjen ndonjë gjë e keqe nga shkaku sepse nëse ne do marrim pjesë aty për të dëgjuar dhe fjalën e një popullate shumë të madhe për 1 miliard banorësit që janë të 47 vende që janë aty. Por mendoj edhe së fundi që prania, me fjalë, politika e jashtme tona është thellësisht e mbështetur mbi porositë e Bashkimit Evropian. E kuptoj. Zoti Prifti, ju e prekët pak të temë, por në rrafsh global, sa e dëmton deklarata e konferencës islamike procesin e paqes në lindjen e mesme? Deklarata që ka bërë konferenca islamike, mendoj që nuk do ta dëmtoj procesin e paqes, por mendoj që ajo po përpiqet ajo deklarat, po përpiqet që shtetet e tjera, përveç Amerikës, të përfshihen në një proces që t'i dhurojnë ose t'i japin paqe asaj zone aq të prekur dhe t'i gjejnë një rrugë të mesme veprimi, sepse gjithmonë duhet oportuniteti për të rregulluar një diçka, sepse janë dy rival të hidhur, të vjetër dhe që janë përplasur shumë herë me njëri tjetrin, arabët me çifutët, me izraelitët. Dhe për shumë vite këto kanë qenë të papajtueshëm me njëri tjetrin. Por izraelitët duke u mbështetur tek Amerika ja kanë arritur qëllimin që ta përçajnë botën arabe. Me thënë atë qesh, janë ndarë në 2 grupe të mëdha. Arabia Saudite që për Amerikën me satelitë e vaj dhe Turqia me Iranin, tani që është mbështetur, që mbajnë një qëndrim më të egër ose më radikal ndaj Izraelit. Por unë për mendimin tim gjithmonë zgjedhja do gjendet nëpërmjet konferencës paqes që të rregullojë një problemin e Jeruzalemit, i cili është një problem shumë i vjetër, i cili nuk është zgjedhur asnjëherë deri më sot, ka pasur 12 kryqëzata në kohët e vjetra, edhe tani ka gjithë ato përplasje. Mendoj që po të shpallet si qytet ndërkombëtar i paanshëm, mund të zgjidhet ky problem. E kuptoj. Mund të zgjidhet. Them që nuk është luftë nxitse deklarata e konferencës islamike, nuk është luftë nxitse. Përpiqet që të balancojë
veprimet ekstreme të Izraelit ndaj palestinezëve me zgjidhjen e problemit të atij shteti. Sepse janë dy shtete brenda një territori, të cilat pretendojnë të njëjtin kryeqytet, të cilat pretendojnë të njëjtën burime dhe resurse, të cilat kanë miq të ndryshëm. Kështu që do të jetë zgjidhje të mesme. Do doja edhe një koment nga zoti Jazexhi, çfarë do të ndodhë me lindjen e mesme pas hapjes së ambasadës amerikane? Në lindjen e mesme me hapjen e ambasadës amerikane, parashikohet që do të vazhdojnë akoma edhe më tej luftrat. Qeveria amerikane, administrata e Trumpit, e cila drejtohet nga dhëndri i tij Jared Kushner, i cili është një çifut ekstremist, dhe nga vajza e tij Ivanka Trump, e cila po ashtu është konvertuar në një sekt ekstremist çifut. Shtetet e Bashkuara të Amerikës tani janë kthyer në një farë mitralozi në duart e qeverisë izraelite, që godet majtas edhe djathtas dhe kudo që Izraeli shikon kundërshtar të politikës së tij për të pastruar etnikisht dhe fetarisht Palestinën nga të krishterët dhe nga muslimanët. Mbledhja e konferencës islamike, çfarë i kërkoi botës? I kërkoi botës që të dënoj këtë masakër, e cila, domethënë, është si ato masakrat që bënin serbët në Srebrenicë gjatë luftës së Jugosllavisë, ku u vran njerëz civil, u vran fëmijë, u vran gra, u vran pleq, u vran njerëz që thjesht protestonin pa armë, domethënë, kundër historisë së agresionit të Izraelit. Dhe konferenca islamike çfarë kërkoi në samitin e saj? I kërkoi botës dhe Këshillit të Sigurimit që të dënoj këtë sulm të pajustifikuar kundër civilëve nga administrata e Benjamin Netanyahut dhe dërgimin e Benjamin Netanyahut në Hag, sikur u dërgua edhe Slobodan Miloševići më herët. Por administrata e Benjamin Netanyahut e di që një gjë e tillë nuk ndodh, nga që bankierët e pasur që mbështesin qeverinë izraelite dhe mbajnë në pushtet Trumpin nuk do të lejojnë një gjë të tillë. Dhe në anën tjetër, çfarë po ndodh me politikën e fundit agresive të administratës Trump kundër lindjes së mesme, ekziston mundësia që ne mund të shohim edhe lindjen e një lufte botërore. Bombardimi që amerikanët i bën Sirisë pak javë më herët, në justifikimin sikur regjimi Asadit kishte përdorur armë kimike, përpaksa nuk çojnë në një përplasje të egër ndërmjet Rusisë edhe Amerikës. E kuptoj. Në anën tjetër, vendimi drastik i Bashkimit Evropian me Junckerin dhe të gjithë udhëheqësit e Bashkimit Evropian, të cilët kanë dalë hapur kundër Amerikës, dhe siç tregoi edhe, siç deklaroi edhe Donald Tusk në një deklaratë të tij përpara pak ditësh kundër Donald Trumpit, tha with friends like this we don't need enemies, me miq sikur Trumpi tha ne nuk kemi nevojë për armiq. Duket që edhe Bashkimi Evropian në mënyrë të vendosur po distancohet nga politika e luftës masive dhe eksterminimit të arabëve që administrata amerikane po ndjek, dhe po del në krah të popujve arab dhe musliman. Vendosmëria e Bashkimit Evropian për të mos u tërhequr nga marrëveshja nukleare me Iranin, për të ruajtur kompanitë gjermane, franceze dhe evropiane në përgjithësi nga kërcënimet amerikane dhe izraelite, të cilat duan luftë patjetër me Iranin, tregon që në botë ne po kemi një izolim total të Amerikës dhe të Izraelit, dhe po kemi një aleancë qytetërimesh ndërmjet Evropës, ndërmjet Rusisë ortodokse dhe botës muslimane kundër politikës ekstremiste judeo-protestante të qeverisë amerikane. E kuptoj. Ne rrezikojmë, dhe domethënë me masakrat që po bën sot i regjimi i Izraelit kundër palestinezëve në Palestinë, ne rrezikojmë që të jemi në prag të një lufte të madhe botërore,
në një luftë e cila nëse shpërthen me të vërtet, do ta shohë Amerikën shumë të izoluar nga bota tjetër, nga që evropianët e kanë shprehur qartë që ata nuk duan më luftë. Evropianët janë të mjaftuar me luftën që amerikanët nxitën në Siri, me luftën që amerikanët nxitën në Libi, me djegjen që amerikanët po i bëjnë Yemenit nëpërmjet Arabisë Saudite, dhe evropianët nuk duan një luftë tjetër. Evropianët nuk duan që Izraeli t'i dëbojë edhe ata pak palestinës që kanë ngelur dhe këta palestinës të shkojnë në Gjermani, në Francë, në Itali. Evropianët nuk duan që qeveria amerikane dhe Izraelit të bombardoj Iranin dhe të tërhiqet nga marrëveshja nukleare, dhe të kemi një luftë tjetër në lindjen e mesme, nga që evropianët e dinë, sikur po e shohim me Sirin, në qoftë se Siria i dha Evropës 10 milion dhe Turqisë i dha 10 milion refugjat lufte, një luftë kundër Iranit do t'i japi Evropës 40 milion refugjat. Dhe Evropa është e tmerruar nga zjarri që Izraeli dhe Amerika po ndez në lindjen e mesme. E kuptoj, Olsi. Të falenderoj shumë për lidhjen direkte. Ju falenderoj edhe juve, zoti Prifti, për këtë bashkë bisedim. Kemi qenë në lidhje të drejt për drejt me historianin Olsi Jazexhi dhe me opinionistin zotin Prifti në studio, ku kemi diskutuar në fakt për çështjen kryesore, për temën kryesore të ditës, për përfshirjen e Shqipërisë në Konferencën Islamike. Ne do të ndahemi këtu për të vijuar me programacionin.